Harta e përmbytjeve është zgjeruar në disa rrethe të vendit gjatë 24 orëve të fundit. Probleme ka patur në Lezhë, Kruj, Fier, Kurbin, Durrës dhe Korçë, ndërsa në disa rrethe ka patur anomali të shumta nga rreshtja e dhërave. Kështu në rrethin e Fierit, dalja e shtratit nga lumi Vjos ka sjell probleme edhe në disa komuna. Rreth 300 hektar tokë bujësor janë mbuluar nga uji. Më problematike situata është në komunat Frakull, Cakran, Levan dhe Ferras, ndërsa në fshatin Çervën në Frakull, veç përmbytjeve të tokave janë izoluara dhe 5 familje nga ujrat që kanë rrethuar këto banesa. Në fshatin Kafaraj, 8 nga 11 pompat e ujit të pishëm që furnizojnë qytetin e Fierit janë bllokuar, duke bërë që banorët të mos furnizohen rregullisht. Stacioni pompimit është përmbytur totalisht. Janë nga 11, sot aktualisht kemi në gjendje pune vetëm 3. Situatë përmbytjesh vijon të ketë edhe në rrethin e Krujës. Dalja e lumit ishëm nga shtrati gjatë natës ka izoluar rreth 40 shtëpi në fshatin Murçin në komunën Bubs, ndërsa rreth 600 hektar tokë bujqësore janë përmbytur totalisht. Si shet edhe nga pamjet e disa familje në fshatin Murçin të Krujës janë evakuar. Është dashur ndërhyrja e forcave RNEA për të bërë të mundur evakuimin e këtyre familjeve pasi niveli i ujit në banesat e tyre i kalon 1 metër. Situatë ngjashme është edhe në fshatin Dugagjin dhe Miliskaj në komunën e Thumanës, edhe në rrethin e Kurbinit në fshatrat Gjorm, Fushkuqe dhe Adriatik, sipërfaqja të mëdha tokë janë mbuluar nga uji. Edhe në Durrës ka patur probleme në fshatin Katund i Ri, pasi lumi Erzen ka dalë nga shtrati. Disa banesa janë dëmtuar ndërsa rreshjet e shirave kanë shkaktuar rreshtje dherash. Më problematike paraqitet situata në Kodër Vil, sidomos në pjesën perëndimore të saj. Përpasoi është bllokuar për disa orë rruga që lidh pjesën e zonës së Brylit me Curilat. Zgjerohet harta e përmbytjeve në fushën e Maliqit. Rreshjet e shiut që kanë vijuar gjatë gjithëmbrëmjes e kanë bërë që 150 hektar tokë bujqësore të jenë në ujë. Problematike vijon të mbetet zona pranë pyllit të fazanëve e cila ngjason tashmë me një liqen si shihet edhe nga këto pamje. Rreshjet e shiut të ditëve të fundit kanë përmbytur rreth 1800 hektar tokë në qarkun e Lezhës. Megjithatë, sipas përgjigjes të emergjencave civile në Lezhë, situata përshkon drejt përmirësimit, sipas i ka patur dëmtime në disa akse rrugore në zonat rurale që aktualisht janë vetëm me një kalim dhe popullohet për hapjen e plotë të tyre. Rruga që lidh dy lagjet Dunavate në zonën historike të Gjirokastrës është izoluar përfundimisht për automjetet. Pamjet tregojnë se një pjesë e rrugës është shembur ndërsa banorët lëvizin me frikë në këtë zonë. Ka rrëshkitur komplet edhe me frikë kalojnë këtu në shkollë se mos rrëshkas edhe kjo pjesa tjetër pa rrugë që ka mbetur. Rruga është shumë keq. Duhet të vinë ta rregullojnë. Rrugë urgjentisht. Se bebja dhe tupo, se kjo ka qenë jeta gjithë. Aksi nacional kërcyr përmet në vendin e quajtur Kuqar është bllokuar për disa ditë me radhë si pasojë masiveve të baltës dhe inerteve. Padrumat e ndërmarrjes së rrugëve kanë ndërhyrë për të bllokuar situatën e krijuar, ndërsa në orët e mesditës situata është normalizuar. Si pasojë motit të keq, 13.000 banorë të komunës së Velabisht në Berat dhe fshatrave për rreth janë pa energji elektrike. Kjo pasi erozioni nga lumi Osum ka rrëzuar katër shtyllat e tensionit që furnizojnë këtë zonë me energji elektrike. Kryu i komunës së bën apel për ndihmë. Ka afërsisht rreth 13.000 banorë. Me shkresa zyrtare ka mbënë në dijeni të gjitha institucionet.